Live from Tirana. Live from Tirana. Përshëndetje Loç, që shje moj. Përshëndetje more, ku je Elios? Si je yll, si të kam, me shëndet mirë. Mirë, faleminderit, si jeni ju? Më thuaj pak, si u zgjuat andej? Se këtej neve na kam bërë të reja. Shumë mirë, është ko me djelë, kërështë në Francia, apo e përbalushme kështu për ditë punim. Bukur fort. Vezat i sot jenë radio, se, duhet thënë që vezën e kemi dhe kolege, punon një radio lokale andej, apo je pushim sot? Po, për momentin jam shkëput pak nga puna, edhe po vizitoj me ju, qar? Jam bju këtu në një zyrë edhe po vizitoj me juve, nërkoha ne vazhdojmë puna. Të të pyes pak si është puna është në radio, se sigurisht do flasim dhe për aspektin të muzikor, duhet thënë që Vesa është rikthyer në muzikë pas një vite gjysëm a domendja me këngën e saj më të re apo gëzohesh, por do të flasim pas pak. A priori më thuaj si është puna është në radio, çfarë është radioja për ty dhe sigurisht cili është formati i emisionit tënd andaj? Un ka 5 vite që punoj në radio, në një institucion, por më kam dosë krejtë rastësisht, jam shku për një intervjist për muzikën, më folë për karrierën time, ju ka pëlqy sa oratori jam, çfarë zëri radiofonik kam, e kanal azi më punë prej ati momenti, emisioni ka të bërë me përgjizimin e grave, edhe për showbizin, i mbështes kolegët e me. Sigurisht, duke qenë se jemi dhe në aspekt mediatik, çfarë është showbiz për Vesën? Showbiz përfshin një gamë më të gjerë, po unë në emisionin temi jap lojë më konkrete për kolegët e me, çfarë kanë po lansojnë, ose çfarë po ndodhë në sytë, se kanë dhe një qeftëri në showbiz, po ashtu dhe i mbështes dhe i promovoj këngët e tyre në emision, dhe mundohem që t'i kemë gjithë në studio. Po sa i përket Vesës si artiste, sa i mirë në thonjza, po i keq ka qenë showbizi me ty me kalimin e kohës? Ka pas ups and downs, po kjo është bukra e rrugëtimit në sidomos nëse es në afat nga dalë, po sigurt. Unë të që di në gjithë nuk jam në menaxhimin e dikujt, kështu që vetëm është pak ma fështirë dhe nuk është se o tregu showbizi shpesher i mirë me mua, po sigurisht me vetë besim tek unë kam vazhdu tutje, nuk jam dërzu asë njëherë, edhe jam sot këtu ku jam. Dikush tjetër ndoshta po t'i bënte këtu hapa që shkam po unë nuk e kishë përbalu, ndoshta ishtë tërheq nga muzika, po unë kam vazhdu tutje. Dhe me qënë se folëm tek tërheqja nga muzika, në thojnë za në mund të quajmë kështu, ti Ves sigurisht je njërë për publikun që fmi je rritur në i farë mënyre në skenë, që nga gjeniu i vogël, këngë të shekulli, top fest, jetë i rëtjerë, që kësia dhe rrymën shumë alternativ rock apo gjërat kësaj në tyre, më thuaj pak nëse do këtheshe në kohë dhe do ishe me Vesën e vogël për baltani, qëfar këshilës do jepi apo qëfar do t'i thoje që t'kishte parasysh për më vonë? Normalisht i kemi edhe ato pendimet tona që kemi marrë pjesë diku ose kemi bo në një këngë që ndoshta nuk na përshtatet asajlisht artistikisht. Për shembull, nuk po mbjen mend sakt, po tash fundmi jam vetvetja. Domethënë, okay, në ato këngët që un kam shkruar tur kohën e fundit, me producent që kam bashkëpunuar në kohën e fundit, sidomos kjo këngë që kam lansuar tash është fix Vesa që kam dashur me sjell që sa vite në tregun muzikor, të me i tregu tjerëve që përveç talent show-ve që kam tregu Vesën me ato eksperimentimet në gjëne muzikore, unë mund të bëjë edhe një këngë tjilë edhe vetë, dhe këndoj vetë edhe tjilë ka bëqenë. Kështu që ka qenë e fështirë më arritë dhe në këtë pikë, po për besëj arritë a qëllimin, dhe më thënë, kjo fundit është fix një vetë që farë kam dosh me edhe prezentu, dhe më thënë, të publiku që sa kohë. Qartë, nëse bërë rezumen, ti e di që unë e di këngë të tua, po përgjësif dhe asë nëse audienca bënë rezumen e këngëve, ti po zjedh një teknik të një që përgjësish praktikohet gogjaja, është bënë këngë njërë në vid ose njërë në dy vite, a mendon se të penalizon pak kjo, apo është një farë favori të pak të nëse e përket audiencës që të ndje këty? Po nuk kam këngëtare sezonave, dhe më thënë nuk ndëk shumë në për klabe dhe nuk varet karriera bashkë në këngët që unë lansoj. Më thonë, unë kam një publik fejtësisht tjetër, unë këndoj live bashkë në band, kudo, normalisht i këndoj edhe këngët, ja, po krasë tyre i këndoj edhe disa kovera të këngëtarëve tjerë, që nuk mbaret karriera ime muzikore, ose në këndova në për koncerte, veç pëse unë s'kam lansu këngë. Është shumë e bukur që cilësh këngë gjdo muaj,
Po, nuk besoj që ja jep edhe me shiju publiku këngën që ti sa po ke lancu, edhe ja jep shkëlqimin asaj këngë që sa po ke investu në të. Kështu që unë nuk është se kam qef me lancu një këngën vit, edhe po e lëma aq. Po kam tullë krejt rastisht që një vit e gjysma unë më të me lancu këngë, për ndryshë gjatë pandemis, si që din gjithë, edhe pa ta bërë edhe lajmë, që i kam lancu 4 projekte një pas një, ku asë një këngëtar tjetër s'ka investu në atë kohë në muzikë sepse ishte frika financave, sepse s'po përfitonin atë kohë. Unë shfrytëzova rastin, u pëlqyen gjitha, është normalisht një goditje edhe për mediat, një vëmendje tjetër, ishte kënaqësi më e madhe, po tash mbarë dhe cili është qëllimi i një këngëtari. Qartë, nëse shikoj titujt e këngëve të tua, okay, ka tituj që janë deri diku të pranueshëm, ka dhe tituj si mbreti tradhtis, që është një nga këngët e tua patent, madhomendje. Më thuaj pak tani realisht sa e vërtetë është historia aty brenda. A ka një mbret tradhtie në jetën e Vesa Smolica apo jo? Sigurisht këngët që kam shkruar të vet, domethënë për veten, kam bënë edhe ka të thotë nga jeta ime. S'mund ta mohoj dot, po ne artistët ka njëherë edhe je eksagjerojmë edhe dramatizojmë pak tekstet edhe ndryshojmë pak fabulën e tekstit, po në mënyrë që ka pas edhe ndryshë nuk do rjetë emocioni, as nga zëri im, as nga teksti, as nga kënga. Që normalisht e ka të topza nga jeta ime atë. Bukur fort. Do të rikthehemi sërish me Vesa Smolicën tani më për të folur vetëm për Apo Gzohesh, ku do të dëgjojmë edhe këngën Monday, një hapësirë publicitare dhe pas pak tule From Tirana, unë Wizii dhe Vesa Smolica në telefon. Jemi rikthyer live në transmetim me Vesa Smolicën dhe kam një pyetje direkte. A je lumtur Vesa? Patjetër që po. Nga çfarë gëzohesh? Sigurisht nga njerëzit që më rrethojnë. Pozitivitetin që ma japën, se njerëzit toksik i kemi larguar nga jeta. Pra që e ka single, e morën vesh. Po, vërtet. A, realisht, më thuaj pak, tani, nëse bëjmë këto përqindjet, më mirë kur je lidhur apo kur je single? Ne artistët, kur jemi të lidhur, ndoshta na bjen ai kreativiteti, kështu që më mirë kur jemi single, se të japim më shumë nga vetja. Do është ala më mirë kërë qime të lënduar, jo mirë për shpirtin tonë, po mirë për publikun, sepse si edhe më kanë kukra. Qartë, nëse do të flistin për raportet e besnikërisë, historikisht kush ka qenë më besnike, ti apo ai, ose ata? Sigurisht unë. Në zot, normal, si do vinte ndryshe apo gëzohesh. Lajmi në fakt u bë publik nga vetë ti, është bërë pak më përpara, publiki ti të rikthesh në muzikë, me Armendi, Rexhepagiqi, Naida Barakun dhe Darko Dimitrov, që është një treshe, sigurisht që po thuaj se gjithë e strada muzikore ka kaluar në ta për të prodhuar art të vërtet. Në momentin që po lexoja komentet e YouTube-it, duhet thënë që kënga po ecet mjaft mirë, veçova një koment, që sigurisht unë tani do bëjmë pak në thonjza polici keq, ku thuaj, kjo goca më duket si tuna. Si i përgjigjesh kësaj? Nuk është rapashi krahasohet me tunën, nga që në pamje duket ashtu edhe zoti mund ka fal ashtu gjatë. Po njerëzit tash e krahasojnë sepse prima muzikës së Armendit Rexhepagiqit ishte shitallovet, një si producentëve të tjerë ku ta dëgjojnë në moment të parë, dallohen nga njëri tjetri dhe dallohet në secilin këngëtar që është prima e tij. Edhe tani më ndodhi që unë po bëj kopjen. Ndërkohë nuk është e tillë. Vesa Smolica është vetja. Nuk e di, ata njerëzit që më kanë gjetur qyshe vogël e din dhe çfarë kanë këndoj dhe si e kam zërin. Kështu që nuk është që e kam imitu tunën. Asë nuk duar sepse duar të jem autentike e vetja originalja. Kështu që nuk kam bënja benefit nëse e kopjoj dikët që tashmë është hedhë në tregë dhe e ka kryer atë misionin e saj. Duhet thënë që në fakt kush i njeh këngët e tua të gjithmonë ke gërshetuar etnon edhe baladën, po themi akustike dhe etnike. Kur vjen puna të punosh me Armendin Rexhepagiqin, që është një person shumë diskret dhe shumë privat, duhet më listosh dy cilësi që ja ke shumë qejf dhe dy cilësi që pse jo do doje t'ja ndryshoje. Në ndryshues kisha shumë më thonë se njerëzit i dua ashtu siç janë, nuk kam qejf me ndryshu. Armend Rexhepagiqi, në moment të pashë kom taku, kom mendu që mund të jetë shumë mendjemat, shumë indiferent, po ndërkohë ka qenë shumë përtoke, shumë i dashur me mua,
edhe më ka dëgju me vëmendje që akum doshtun prej ti, se i përket muzikës, edhe që ka akum kërku edhe për tekst, edhe për muzikën. Kështu që ka cilësi shumë mira dhe ndryshe do ishte ai që është sot, në punë që ky karakter. Nuk do ndryshoja asë një pik, asë një presin nga ai. Bukur fort Armendi, pas ka marrë pagesën, më shpo kuptoj. Po sigurisht ka qenë më pagesë. Vesa, do të pyes pak, marr gjithmonë shkas nga teksti i këngës. Ani apo gëzohesh që më lëndove? Çfarë të lëndon ty? Sigurisht kur gjëra të përfundojnë ashtu siç i kemi parashikuar të ndruar me një partner ose nëse folim edhe më gjerësisht edhe planet që kemi në karrierë ose diçka. Kështu që dikush dikujt ndoshta edhe i gëzohet rënjeve ose ato pjesë kur një person sfidohet nga diçka dhe rëzohet për toke, edhe kënaqet me atë ndjenjen kur është dikën duke ecur zbar. Kështu që ai rreshti është fikse për këta njerëz që apo gëzoheshëm lëndove, domethënë, shoh në showbiz, shoh në lidhje të dashurisë e më gjerë. A pranon më plag zemra jote? Si edhe njerë? A pranon më plag zemra jote? Nuk do pranante, po tash jetës nuk i tjetë dhe nuk i tjetë që qëpar planësh ka zoti për ne, po nuk do atë më ndoste sërish, nuk do pranoja njëtë një gjëtë tjilë, pra po, po besoj që të kaloja njëtë si herve të shkuara. Në fund fundit në ke plagos, por nuk lejoj me mëvra, apo jo? Po, Vest, faleminderit shumë. Të uroj gjithë të mirat edhe ditë të mbarë. Hajde pra, hajde gëzohemi pak me këngën më të re nga Vesa Smolica. Live from Tirana.